Po punë me libra, me qëra fjallat. Me çfarë libra? Edhe çfarë, po. E çka trajtojnë librat? Do të thonë- Love songs, a? Ndori kemi Dashurie. një 1000 diçka faqe, 1100-200 faqe krijimtari, edhe këto janë veç të viteve të fundit, pak viteve të Me fundit. matematika agroni ka punë ma mirë, kështu që besoni agroni që të dikon rreth 1500 faqe. Pra vërtet, hajde. Me këto këngë. Rrumbulla kësaj. Do të flasim për këngët të cilat janë kushtuar dashurisë, tekstet të këngëve të cilat mund t'i gjeni në 3 botimet e shkrimtarit Skënder Sherifi, të cilin e kemi të ftuar në studio. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, bonjour Flanza. Bienvenue. Bienvenue. Exact. Ça va, Gron, tu vas bien? Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Shumë kënaqësi që po flasim. Faleminderit, ça va. Nëse vjem a shpesh edhe mundemi me mësuna e fjalë. Do të thonë me gjermanisht nuk është që jemi keq. Tash e kemi të stabilizuar ato. Guten Morgen. Ju jeni ma shumë pro gjerman se pro frankofon. Fakt është më e dëgjuar. Se ti më bukur gjua frange. Këto duhet me pranu. Fakt, zoti Sherifi, na kemi biseduar disa herë, sidomos në këtë periudhën e pandemisë, me Skype edhe kemi realizuar intervista. E di që publiku jon juve ju një jashtëzakonisht mirë, sigurisht si shkrimtar, si autor, si person shumë karizmatik edhe shumë interesant me këtë krijimtarinë e juaj. Edhe më kujtohet që kemi pas biseduar në një prej komunikimeve të fundit me Skype për të librin për koronën. Dhe normalisht korona duket që disa njerëz, nuk e di, disa njerëz i ka qitë në një situatë shumë palakmueshme për shkak të një farë lloj depresioni që ka kalu. Disa tjerë, një pjesë e mirë e autorëve, shkrimtarëve, piktorëve kanë shfrytzuar për me si një farë muze të krijimit apo jo. Ka qenë detyruar me bën diçka. Patjetër. Edhe ju e keni bërë Ka këtë. Ka pas kuva shumë edhe kanë shfrytzuar. Me përqendru edhe me marrë me veten. Edhe unë deshta me bën dëshminë time mi këtë pandemi botnore. I kom trajtuar këtu një 40 tema. Ky libër i ka 5 muaj, si o botu në Belgjikë frëngjisht, o 600 faqe, o mjaft voluminoz. E do me thonë ato mylljet, ato problematikat e koronës, dikush i përjeto mirë, dikush i përjeto keq, si tha zotni Agron, depresion, kanë nëllë divorce, kanë nëllë agresivitet, kanë nëllë probleme direkte, indirekte, lidhje me koronë. E mos flasim më sa me... Kjo mbetet një farë dëshmije, një farë histori e kohës, apo? Ka qenë tamam një shkunë, gati si një dridhje toksore, dhe më thonë, le në aspektin human e psikologjik e shpirtnor, po mos flasim për aspektin ekonomik e politik. Nëse kemi kohë i kthehemi librit, po ashtu me du Flanza, hajde të flasim për diçka më të bukur. Si që janë këto tekstet e dashurisë. Se ja di qëndrimin, po. Do të kalojmë te tekstet e dashurisë, po desha me i pak më libër dhe me lexuar pak me shjellu pak edhe rrëfimin. Meqense janë është në gjuhën frënge për shikuesit tanë, për ata lexuesit e gjuhës shqipe. Çka mund të gjejnë, çfarë rrëfime interesante ka këtu? Ka rrëfime për jetimet të tua personale? Apo edhe... Ka qyshe kom përjetu unë, pa jo një pjesë ma e vogël, po është një radiografi, kështu një studim, tonë që ka nëllë, pese u shpall pandemia, që në burimin e saj në Kinë, në Wuhan, atje. është një shkrim publicistik ma shumë se roman. Po, është ma shumë një shkrim analitik, publicistik, absolutisht. I kom trajtu gjitha aspektet ekonomike, sociale, politike, kulturore, njerëzore, shnetësore. Në botë, tonë që ka nëllë, pe i Kinë, dhe në Europë, dhe në Amerikë, edhe që do të me menduë mi pandemin, mi mylljet, mi politiken shnetësore të shteteve, masat, edhe që ka reagu e qytetari, unë e tjetri, kur na kanë myllë, kur na kanë imponu regla. Sa të posh bile një libër të Bill Gates që kishte titullin paka shumë, po e parafrazoj, nuk e majta në mend, po si ta parandalojmë një pandemi tjetër, kështu ishte paka shumë titullin, nëse mundet sepse Bill Gates është marrë për shumë me këtë temë. I ka pas parapri kësaj temë. Parapri kësaj pune, e ka, A keni diçka të tillë për shembull, ta zëm, duke pas parasysh situatën e për cilën kalum, qysh mos me na ardh një situatë të tillë shumë shpejt? Po shiqo, një botë ku bajnë eksperimente në laboratoriume, një botë ku industria ka infektu ajrin, ujnat, ka probleme ekologjike madhore. Plus qanoll në eksperimentet e laboratoriumeve, në mjekësin, kimi, tonë këto, nuk o qudi si ka i herë dishka pështonë, e vjen i pandemi, e atë e thonë veti po pse nolli. Do më thonë, sot, mas 2 vjetë, akoma nuk e dim originën e kësaj pandemie COVID-19. E dim si ka ardhë nga Kina, po qysh ka ardhë, a ka ardhë nga një
incident laboratorium in Kien, atathon carv pe carvjwe pangoline eccetera. Po Kina nuk ka leju një komision internacional me shku I pamvarën edhe me ba një anketa, një hulumtim të thelluar për me ditë origjinën e pandemisë. E na e psuam 2 vite, do me thanë, ka shkaktuar probleme të mëdha. Lesi janë humbë me miliarda dollar e euro, pa punësi, falamentime, kriza nervore, divorce, agresivitet e gjithë shka. Vesh të mirë jo, vesh të mirë s'ka. E keni mendu me përkthy edhe në gjuhën shqipe? Edhe kopertinën e ka interesant. Po, kopertina është e mirë se ma kujton, është gati ajo shkolla e Banskit, Banski kësi bën arte morale, kështu, street art, po kjo një norvegjez I njëjtit stil me Banskin, art rrugë, mu duk tamam kopertina duhur për këtë temë, qysha dashuria postmoderne e maskume me një tip indiferent si kalo rrugën, me një makinë, me një bisikletë. Se kjo nuk është bashkë indiferent, nuk është espanolin me shikuar nuk paka. Jo e ka këtë shpina. Kemi këshirë punë të veta. Kjo më pëndu si kërë kanë arë bicikletën edhe po e shetë moralin. Po të është jemi ka funi shëqyrë I pandemisë, të është I kalojnë sentimentalizëm e romantizëm a la francezë. Kemi, si më thonë, 2 libra për cilat po dojmë me folë pak ma tepër, po edhe një diçka e folë. Në këno Franza, një tekst. Franza e po mas mire. Dritja me përse. Pse e bët zoti Sherifi libri? Si më thonë, pse u thelluat në këtë temë? A ishte para një kurreshtje personale për me pase çka ndodhi, pse ndodhi, ku po na dërgon kjo pandemi? Edhe mandej hajde doli material mjaftueshëm për një libër. Se e përjetova keq këtë sistem myll, janë domethënë na myllën 2 muaj të shtëpia dhe unë nuk më pëlqej, nuk jam I mësuar me myll, jam I mësuar me liri totale kështu. Edhe I thash veti, po kur të myllin e nuk I alternativ tjetër, qa me ban? Kur je pak a shumë në thojza dediku intelektual, e sidomos artist, atëre ma mirë shfrytëzohat ko për me shprej dëshmin tonë, edhe me thonë qyshe përjeton ti, pse, qysh, ka, pse nolli, qa do me thonë, se ka shumë analiza si mund bëhen, kur nolli pandemi botnore, do me thonë, lindi 100 pyetje aty, po do të me ju përgjigj aty në pyetje. Edhe është një mirë që kjo po I mbetet, si me thonë, arkivave, I mbetet historisë. Po, I mbetet arkivave historisë, me pas nga pandemitë e kaluara, si me thonë, një farë rrafimi, një farë historiku. Se ne stavje I pandemi re, e dim atëre se qysh do të me analizu një pandemi. Edhe kjo është një kontribut, po. është një skaner I pandemisë, si me thonë. A kalojmë të dashuria? Po, të kalojmë të dashuria. Po kalojmë të dashuria, se si kemi këtu 2 botime me këngë të dashurisë. Me tekste për këngë të dashurisë. Kjo është I pari, si e kjeti, po, e agrodin ka 2-tin, po. Qëka të shtyni me shkru tekste për këngë? Po, A nuk po pëlqej këto tekste që janë tani? Jo, fatkeqësisht nuk më kanë pëlqyer me të thënë drejt, po unë I dua gjitha muzikat, nuk kam asnjë paragjykim ndaj asnjë lloj muzike. Krejt zhandret, ëh? Po, tona edhe sinqerisht, nuk e kam me marrua qefi njerëzve, po I dëgjoj gjitha zhandrat, pej klasikit deri te jazzi, soli, rocki, popi, rapi, deri te DJ-t aktual, David Guetta, DJ Snake, ton këta do më thoni, I dëgjoj pa problem, ka momente si kom qef me një gjuhë tekste elitare të konsolidume, nështë 20% kohës lirë, po thonë, se tashti 100% kohës lirë nuk kalohet vetëm me muzika diskoteka, se plaza, se DJ-shë, ato janë arktuse, e janë super të lezeqme kur je në ambientin e duhur për atë punë, kur festojmë një martesa I festima I ditlindje, do të muzikë qefi arktimi, nuk do të aty me fut Bob Dylan, se nuk e ka vëmën aty. Po kur je I ullur me një koktel të shpia, një baqë kështu, ka momente si do dishka të thellë, do dishka shpirtnore, e fatkeqësisht na nuk e kemi, francez të kanë, italian të kanë, spanjol të kanë, amerikan të kanë, një muzikë elitare për 10-20% po thëmë të publikit,
Cordone ni gjojnë Leonard Cohenin, Cordone ni gjojnë Eminemin, Cordone ni gjojnë Rihanën, Lady Gaga. E na e kemi një ofertë ma të uniformizume. E kjo më pengon ka herë si në Shqipëri, si në Kosovë, se gjdo gjë ofrohet gati me një sistem, me një kategori. E unë i thom vetja, në 3 milion në Shqipëri e 2 milion në Kosovë, me siguri një 10% ose 20% ka momente që ata do kishin dishruë me ju propozuë një Leonard Cohen shqiptar, një Bob Dylan shqiptar, e jo gjithmonë të njëjtë atë muzika. Kjo si në film, nuk i qenë salla filmi, për shemull, imagino, e ti një qenë salla filmi, fut filma serial B amerikan, filma kështu alla Schwarzenegger e Stallone, me hukko. Po të kohë e do mi pa i film autori, ku e shek këtu? Po, jem duke i po tash për shumë këto tekstet e këto poezit e juve që janë të dedikuara për tekste këngësh. Për janë tekste vërtet të thella dhe që kanë një farë kështu bajegi tekst. Po, këto këngët tona të viteve të fundi janë këngë që kanë një referen edhe një olla diçka, nuk ka fare tekst për thuajse. Jemi dimi që dikur ma herët, ka pas tekstet këngëve, ka pas këngë të cilat këndohen edhe tani? Duhet tekste, se tradita franceze është teksti i pari e muzika adaptimi vjen në shërbim tekstit. E këtu është e kundërta, këtu krijohet një ambient muzikor, se është ajo kultura e DJ-ve, është ajo kultura e diskotekave e DJ-ve. E shpejt, gjithçka e shpejt. Ata e bajnë laboratoriume me ato aparatet e muzikë, studiot e këto, e krijojnë elektronikisht një sistem muzikor arktimi. Ata e thotë, në një do fjalë të kota aty, 2-3 fraza, si po thuhet ti, oh la la, ilala, bla bla bla, bum bam, bim bum, me marron murabeti me kapë, po nuk është ajo. Duhet një tekst edhe me shabye një teksti. Per nryshe i shkojmë atër e një Ibiza, një gjojmë David Guetta, jem 100.000 vetë, knaqëm, kësejmë, pa jonë situatë tjetër. Po ko je të shpia jote, ko je i koncentrume dhe ko do me një gjuhë dishka me kualitet, do të me të avanë atë mundësi. Një mërame para se me flejtë, për shamë. Do të me të avanë, po. Sa tekstet të këngëve je shtruar gjithsej në këto 2 volume? Po këtu, për shamë, e një gjohë në Adelen, një gjohë dishka të bukur, si janë tekstet dashurie të Adelës. Edhe janë sentimentale, të rqethin, thu vetë, wow, zani, edhe gjo Amy Winehouse, edhe ajo të rqeth, dhe më thamë, wow, qëfar emocione, kanë tekste, nuk janë banalitete. E po do me thamë, duhet edhe na me propozuat tekste, si e kanë një shpirt, një emocion, një poezi, edhe kur vjen interpret një nivel, një muzikë si e përcjell bukur, po ta garantoj si mund është edhe me të pëshuar në lotë. Sa shpe kemi me shtijak rolin me qajtë? Hajde, jo, gati kom, që e marë facuriet në këtu e kam diku. Me kënduj një prej këtyre këngëve. Këdoja i tekst. Hajde, po. Ka shumë tekste, a? Sa tekste po i pëtë? Janë 100 këtu, janë 200 tekste që janë në shërbim të artistëve, janë në shërbim të artistëve shqiptar, të muzikës, që du të marrë një ata pjesë autoriale. Interpret e kompozitor, është, si me thonë, është dhurata ime për këngën shqiptare. Nëse dikush ka dëshiri për shtatet një tekst, në komunikim me ju mund të adaptoj tekstin? Po, e adaptojnë komunikim me mua, e thotë, më ka pëlqyer ky tekst, më ka folë, pe adaptojmë. Këtu, a mune ndryshon një fjalë, se kjo në muzikë më pengon me kënua, a mune modifikon pa këtu, do më thonë, e bajmë lirisht, adaptimin për muzikë. Po të cili zhanër rrinë ma mirë këto tekstet e ju? Po më varë, atë unë e besoj si të zhandri Arctus rrinë ma mirë, të zhandri, se thashi Adele, si Stingit, i këtyne, po, se ti e ka jaknoj këngë dashurie dikuj, do më thonë, ajo këngë dashuris nuk nohet në rap, po, nuk o sistemi për atë punë. Ajo është bërtim, ajo është shpërthim, po, revolt, e do më thonë, po, ka shumë këngatarë si mund i knojnë, kështu James Blunt, jeton këta, mund t'i knojnë, po, se e ka në atë stil. Janë edhe në gjuhë tjera? Frëngjisht, originali janë frëngjisht. Si t'inglojnë ma mirë, frëngjisht a shqip? Unë e besoj si edhe shqip t'inglojnë mirë. Për ata thash, provojnë një lexim, si ta një gjoj muzikalitetin shqip,
Po, nuk I dedikohet vetëm artistëve shqiptara, janë libra të cilët Jo, janë për tregun. versioni francez ju dedikohet francezve, po versioni shqiptar ju dedikohet Shqipërisë e Kosovës, shqiptarëve, po. Është një dhurat, Në originali keni shkruar në frëngjisht. Po, originali ka qenë frëngjisht I këtyne, e vetë I kom adaptuar Vetë I keni adaptuar. Sa ndryshon? Bile I kom modifikuar pak shqip, si me ju përshtat, poezia dhe s'mundet me u përkthim po, se nuk ka përkthim mekanik e teknik, përkthim shpirt, jo mundu me I fut vetën në shpirtin e një shqiptar. Po, o gati rikrim, mund të thush, se ju kom adresu shqiptarve në realitet. Fons, më shkon ku, hajde ndëgjoj nisja. A vjen një pak një dy strofa. A veç dy? E përmendi zoti Sherifi që Se po porositin në jo melsine. Po, jo s'ka nevoj, mas kësaj poezie dhe s'ka nevoj. Kish bo, nuk ish bo keq, ha? Nisi, asnjëherë s'o keq. Që po bjen shita man për to këngë të dashurisë. Po koncentrohem unë agronë. 100%, do thonë, vëmendje është maksimale. Është njëra ndër poezit. Te vëllimi para. Po poezit të cilat edhe mund të shndrohen në tekste për këngë dashurie, mban titullin Po shoh jetën në lulzim. Buzëqeshja jote më zuri në ëndër, pa më dhën asnjë lajmërim. Me ty moj në çdo mbrëmje e shoh jetën veç në lulzim. I lexoj në buzët e tua trëndafil, ca heshtje të çuditshme në kandil. Ftom të lutem në etet pa mbarim, sepse jam I ëmbël dhe mbadil. Zemra tona janë të krijuar amike për një shkrirje, për një bashkim. Mirë se vjen, indiana ime aqbesnike, me një liker pasionesh në tërbim. E kështu vazhdon mandej kjo poezi që ka shumë strofa, shumë e bukur. A të pëlqej muzikaliteti I fjalëve? Po. Nisi, ka mujtë agroni pak ma majtë I ty, kështu po. Jo, e shto një gitar, e shto një saksofon, e shto një piano, edhe deli tekst shumë I bukur. Absolutisht. Është evidente, do të thonë. Që sa ku ke fillu me shkruaj dhe ku qysh po frymëzohesh për këto këngë, për këto po mendoj këto tekste se vjen me qenë pak kështu shpirtnisht I relaksuar edhe. Po, jo, do të më qenë I relaksuar, po me futi muzikë klasike ose një jazz në sfond, po pa fjalë, edhe me lanë vetën kështu, me flotu në imagjinat lirë, edhe të vinë fjalë të vetë, sa të vinë kujtime, të vinë imazhe përjetime shtua. A ka personale diçka? Mundet me pasë? Po, ka dhe personale. Ka dhe gjona si s'ka personale, janë të dyja. Po, personalja e pa personale, ka gjona si vinë nga filmat, nga librat, nga gjonat si të kanë prekty, që I ke pas konsumu dikur, të kujtohet një film dashurie, një këngë e bukur si të ka prek, një peizazh. E di që tash jeni në Kosovë dhe na thatë që jeni mas 10 vjetë në Kosovë, 10 vjetë mas 100 vjetë. Mas 100 vjetë. E kujtoj në 2012 ka qenë edhe ka qenë mysafir programin e mëngjesit. Flonca s'ka ndryshu për atëherë, asnjëherë. Po as zoti Sherifi ju. Jo se jo. Po e keni me qenë në për disa vende apo jo, në universitete. Po bile I falderoj shumë Kosovë, po, se jom me 4 mas 2 dite. Nesra jom në Universitet Prishtinës Publik, në oranim rejt jom të zotni Dashamir Berzulli, dekani Fakultetit Filozofik, një takim me studentat edhe me ju fol 2-3 fjalë për veprat. Edhe në ora 16 jom të këtat frëngjishtes të zoja Valbona Berisha Gashi, me I taku këta studentat frankofon të Kosovës. Pastaj me 5 nesër jom Gjakov në Universitetin Femiagani, I ftur nga rektori e profesor, Artan Nimani, e masanej në Prizren të Universiteti Ukshinor. I kom 4 universitete në program, e atëre do I takoj edhe ato kolegët e tu të mediave. Pas ka me qenë definira këto. Nëse ju interesoj, ka me qenë një javë intensive. E keni majtë menat të thonjë që ne e kemi popullore, rallë për malë. Rallë për malë, po nuk e kom ditat, po mirë, po më pëlqen. Ka muzikë. Ka muzikë. Shumë fanë që erdhën të cëtë. Po se njës me neve, se na ja japim të marrë, mandë. Jo, e gjithë të mirë, e falim lërë. Merci beaucoup. Merci, Mr.